Mirëmbrëma dhe përshëndetje të gjithëve të nderuar shikues, do të jemi së bashku në këtë edicion qendror lajmesh këtu në Channel One, ku do të përcjellim për ju dhe zhvillimet kryesore për gjatë ditës së sotme. Zonja dhe zotrinj, mirëmbrëma të gjithëve. Do të fokusohemi në këto minuta të para në trejat më të fundit që përcillen nga situata që ka mbërthyer prej ditësh tashmë Francën, por jo vetëm. Terrori dhe frika ka pushtuar këtë vend. Kanë përfunduar me 4 pengje të vrarë dhe 3 terroristë ekzekutuar orët e terrorit që përfshin mbar Francën. Forcat speciale i kanë dhënë sot fund aksionit për kapjen e dy atentatorëve të revistës Charlie Hebdo. Në një tentativë për t'u larguar, ata morën peng një punonjës në një shtypshkronjë pranë aeroportit Charles de Gaulle. Brenda në biznesin e një izraeliti, ata deklaronin se ishin gati të vdisnin si martir. Në të njëjtën kohë, një person i armatosur që dyshohet si bashkëpunëtori i dy vëllezërve, Sherif dhe Said Koçi, morën peng më shumë se 10 persona në një supermarket në Paris. Autori i kësaj ngjarje kërkonte lirimin e vëllezërve Koçi në këmbim të pengjeve. Ka qenë një ndërhyrje e një koshme e forcave speciale të Francës në të dyja këto pengmarje që kanë bërë të mundur zhbllokimin e situatës dhe lirimin e të gjitha pengjeve. Të dhënat të pakonfirmuara bëjnë me dije se në pengmarjen në supermarket ka arritur të shpëtoj një prej bashkëpunëtorëve që mendohet të jetë femër. Ndërkohë, dyshohet se kanë mbetur të plagosur edhe 4 persona, ku dy prej të cilve janë punonjës të policisë. Vëllezërit Sherif dhe Said Koçi ishin në kërkim prej 2 ditësh për vrasjen e 12 personave dhe plagosjen e 11 të tjerëve në ambientet e revistës satirike Charlie Hebdo. E duke fokusuar tek zhvillimet e fundit që vijnë nga Franca, lajmi i fundit konfirmon dhe bën me dije se nga momenti në moment pritet që të ndalë në një deklaratë zyrtare, duke mbajtur gjithashtu edhe një qëndrim zyrtar për paramedjave, vetë presidenti i Francës François Hollande, deklaratë kjo e cila pritet të bëhet në pallatin presidencial në Elize, për të bërë në këtë mënyrë edhe një përmbledhje të këtyre super operacioneve për gjatë ditës së sotme në Paris dhe në veri të vendit, ku në fakt e teksa u bë i mundur rrethimi dy prej terroristëve të cilët shkaktuan një tragjedi të rëndë në datë 7 janar në gazetën Charlie Hebdo, më pas një tjetër pengmarrje u regjistrua në një market në Paris. E pritet nga momenti në moment që të bëhet e mundur dhe kjo deklaratë e presidentit François Hollande, ende nuk dihet një konfirmim zyrtar se kur pritet që të jenë këto orare, pasi edhe vetë dinamika e ngjarjeve përgjatë gjithë ditës sotme, por vijon me një tjetër ngjarje ku bëhet fjalë që vetëm pak çaste më parë është konfirmuar edhe një tjetër pengmarrje në një argjendari. Ende nuk dihet nëse ngjarjet e fundit kanë lidhje me këto atentate të kryera më herët, të cilët përfunduan me 4 viktima, mes tyre 3 pengje dhe ekzekutimin e 3 atentatorëve. Bëhet fjalë që kjo ngjarje është regjistruar në Montpellier. Ende nuk dihet zyrtarisht nëse ka të bëjë drejt për së drejti me ngjarjet që kanë tronditur rënd Francën ditën e fundit, por gjithsesi ajo që mbetet për t'u theksuar është se këto sulme terroriste kanë qenë të mirë organizuara, duke i ngjarë një skenari të vërtet filmi ku protagonistët kryesor kanë qenë 3 terroristë, të cilët tashmë janë ekzekutuar nga forcat e policisë franceze në këto 2 super operacione, në të cilën kanë qenë 10 ramira policë të angazhuar. Ndërkohë, më herët gjatë ditës së sotme, presidenti francez François Hollande bëri thirrje botërore për të shpallur luftë të hapur terrorizmit. Edhe pse Hollande tentoi të tregoj forcën shtetërore në daljen e tij përpara mediave, kjo duket se nuk i ndaloi as pak terroristët të ndërmarrin një tjetër akt kriminal. Presidenti François Hollande në një demonstrim gati force për të treguar supremacinë e Francës, përshkroi në këmbë rrugën nga Pallati Presidencial në Elize deri në selinën e qeverisë franceze, nga ku u drejtua popullit me një thirrje solidariteti për të luftuar të gjithë bashk kundër terrorizmit dhe për të kthyer në Francë sigurinë. La France est également sous le choc dès lors que les auteurs de ces actes
Ju duhet të tregoni se shteti është këtu dhe se po përdoren të gjitha resurset për të mbrojtur jetën e qytetarëve francez. Të gjithë francezët duhet të reagojnë në një zë kundër akteve barbare që cënojnë jo vetëm sigurinë e Francës, por të gjithë botës. Ne kemi një përkraje ndërkombëtare në këtë situatë, pasi kjo që ndodhi në Paris mund të ndodhë në çdo vend tjetër europian dhe ne jemi në kontakt me të gjitha vendet në koalicionin barbotror kundër terrorizmit. Presidenti i Francës François Hollande rikonfirmoi se në të gjithë vendin operacionet e sigurisë janë në nivelin më të lartë dhe kërkoi nga anëtarët e qeverisë të jenë në krye të operacioneve për të treguar se shteti është në këmbë për të mbrojtur sigurinë kombëtare dhe jetën e qytetarëve francezë. Ndërkohë, revista satirike Charlie Hebdo do të vijojë botimin e saj normalisht, ndërsa ditën e mërkurë do të ketë 1 milion kopje. Dita e mërkurë përkon edhe mbushen një javë nga kjo masakër e rëndë që tronditi Francën, ku mbetën të vrarë 10 gazetarë. Stafi i mbetur i redaksisë së revistës satirike Charlie Hebdo është zotuar se do mërkurën e ardhshme. Revista do të botojë 1 milion kopje ndryshe nga herët e kaluara, kur tirazhi i kopjeve arrinte në 50.000. Revista do të ketë vetëm 8 faqe. Patrick Pelu është gazetar në revistën Charlie Hebdo. Ai është gjithashtu doktor dhe vonesa ditë në zyrë i shpërtoi jetën. C'est ça qu'on va continuer. Ata vran njerëz që ishin jashtëzakonisht tolerant dhe që trajtonin të gjitha fetë njësoj. Për këtë arsye ata bënin karikatura të gjitha feve në të njëjtën mënyrë, pa urrëtie. Ne bënim shaka, ne vizatonim karikatura, ne bënim humor. Nuk e di nëse e keni vënë re, por nuk ka diktator që ka përdorur shakan. Humori përdoret nga njerëz që e dinë se çfarë është kultura. Kjo është ajo që Charlie Hebdo bënte dhe këtë do të vazhdojmë të bëjmë. Ndërkohë në gjithë botën janë mbajtur omazhe në nder të 12 viktimave të masakrës të së mërkurës. Edhe kulla e Eiffel u bashkua omazheve. I radhës në këto momente do t'jetë një blok zhvillimesh kryesisht nga arena ndërkombëtare i përmbledhur shkurtimisht. Kutitë e zeza japin sinjale në detin Java në Indonezi, me njerë janë nisur skuadrat e shpëtimit për të kontroluar përmbetjet të tjera si dhe për trupat e pasagjerve të avionit Air Asia. Sinjale të kapën në afërsi të vondit ku më parë është gjetur bishti avionit. Autoritetet bën të ditur se kutitë e zeza mund të jenë ndarë nga pjesa e mbrap me avionit. Nga fryturimi QZ-8501, i cili u zhduk nga radarat më 28 dhjetor, nuk ka pasur të mbijetuar. Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të mbyllin 15 baza ushtarake në Europë. Lajmi u konfirmua nga sekretari i mbrojtjes së Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Chuck Hagel. Për Pentagonin, ky veprim do të kursej rreth 500 milion dollar në vit. Dhe nga ana tjetër, fokusi i ushtrisë amerikane do të jetë në Azi. Por Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë emëruar RAF Lackenheath si baza e parë e përhershme europiane për avionet F-35. Shtetet e Bashkuara të Amerikës aktualisht ka më shumë se 60.000 trupa të stacionuar në Europë, kryesisht në Gjermani, Itali dhe në Mbretërinë e Bashkuar. Sipas Pentagonit, numri në këto shtete do të jetë i njëjtë, por ky veprim do të bllokojë në bazat e mbetura nga lufta e ftohtë. Do të flasim në këto momente për një zhvillim nga ekonomia. Zyrtarizohet përfaqësimi i biznesit shqiptar në Parlamentin Evropian të Sipërmarrjes, ku 7 biznesmen të grupit të sipërmarrjes shqiptare janë mandatuar nga presidenti i Parlamentit Evropian të Sipërmarrjes si antar i institucionit më të rëndësishëm të tregtisë në Bruksel. Ky fillim viti ka nisur mbar për përfaqësimin e biznesit shqiptar në një nga institucionet më të rëndësishme të sipërmarrjes, Parlamentin Evropian të Sipërmarrjes. Shoqata e dhomave europiane të tregtisë dhe industrisë ka mandatuar si antar të shquar të Parlamentit Evropian të Sipërmarrjes 7 antar të grupit shqiptar të biznesit. Firmëtar i mandateve, presidenti i Parlamentit Evropian të Sipërmarrjes, Richard Weber, ka qenë nën kryetari i kësaj strukture Ilir Zhilla,
i cili i ka dorëzuar zyrtarisht grupit shqiptar të sipërmarrjes mandatimin nga organizmi i Brukselit. Sot ka një koincidencë shumë pozitive për grupin parlamentar biznesit europian, sepse porsa na kanë mritur dhe mandatet e të gjithë 7 anëtarëve pjesëtar të PY, të nënshkruajtur nga kryetari i Parlamentit Evropian, president Richard Weber, dhe kam kënaqësinë që të parë këtë të jap kryetarit të zotit Nikolin Jaka, gjithashtu nën kryetarit zotit Yllin Ndroqi, po me firmë të zotit presidentit të Parlamentit Evropian Richard Weber, Gjergj Gjiga, nga aktivistët më të mirë të organizatave biznesit shqiptar, i cili ka krijuar një reputacion të veçantë në Bruksel. Faleminderit. Zotit Arben Shkoda, sekretar i këtij grupi parlamentar, i cili po jep një produkt të veçantë në formalizimin e gjithë kësaj iniciative pozitive. Kemi dhe zotin Alban Ruli, po kështu një antar inspikator i këtij grupi. Kemi dhe zotin Arben Breshani, kryetari i dhomës së tregtisë të qarkut të Vlorës, nga kryetarët më aktiv të gjithë Shqipërisë së Jugut. Por çfarë do thotë ky mandatim për përfaqësuesit e biznesit shqiptar? Jan mandatet e para që merren nga qytetarët shqiptar. Politikanët nuk i kanë marrë akoma, por këto po i merr grupi parë i përfaqësuesve të biznesit, të përbërë prej 7 përfaqësuesit kryesor, por edhe një mision që besoj që ky grup do ta realizoj me sukses në përçimin e gjithë direktivave të Parlamentit Evropian për ekonomitë dhe për integrimin sa më shpejt ekonomisë shqiptare dhe biznesit shqiptar në konceptet e Brukselit. Brenda një kohe shumë të shkurtër, kjo nisme që do të mbrojë interesat e biznesit shqiptar në një moment kaq të vështirë ekonomik, ja ka dalë të hedhë hapa të rëndësishëm në përfshirjen e strukturës europiane. Grupi shqiptar i sipërmarrjes private me antarësimin në Parlamentin Evropian të sipërmarrjes synon të zgjidhë problemet e biznesit shqiptar në ombrellën e Bashkimit Evropian, por edhe të hedhë hapa të sigurt për të afruar sa më shumë investitor të huaj në Shqipëri. Ambasada Amerikane ka publikuar ditën e sotme një video biografi për ambasadorin e ri Donald Lu. Në mesazhin e tij, Lu shprehet se do të ndihmojë Shqipërinë që të antarësohet sa më shpejt në Bashkimin Evropian. Unë e di që tu sigurisht një të ardhme më të mirë fëmijëve tanë është një ëndër që Amerikanët dhe Shqiptarët e ndajnë me njëri tjetrin. Si ambasador, jam i angazhuar të mbështes përpjekjet e popullit shqiptar në ndërtimin e institucioneve demokratike, ta bëjmë Shqipërinë në aliat më të fuqishëm të NATO-s dhe të punojmë me Shqipërinë në rrugën e saj drejt anëtarësimit në BE. Raportuesi për Shqipërinë në Parlamentin Evropian, Knut Fleckenstein, ka vijuar me vizitën e tij në Tiranë, ku së fundmi ka zhvilluar një takim edhe me gazetarët, ku gjatë bashkëbisedimit me ta është ndalur në disa çështje të cilat kanë pasur karakter politik, kryesisht në marrëveshjen mes mazhorancës dhe opozitës, zgjedhjet lokale të vitit 2015, por edhe ngjarjen e 21 janarit e ndodhur 4 vite më parë. Edhe pse kanë kaluar 4 vjet nga tragjedia e 21 janarit, për Brukselin mbetet sërish në agjendë. Reporteri i Parlamentit Evropian Knut Fleckenstein deklaroi se koha për të zbardhur ngjarjen ka qenë mjaftueshme dhe në fund të raportit vjetor 21 janarit do të zërë një vend të rëndësishëm. Ka marrë një letër nga bashkëshortja e njërit prej viktimave të cilën do të atakojë nesër. 4 vite është një periudhë shumë e gjatë për hetime dhe jam interesuar. Kam përshtypjen që është e rëndësishme për ne të mos harojmë këtë gjë. Dhe kjo do të jetë një çështje e mbuluar nga raporti përfundimtar. Duke u ndalur në integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian, Fleckenstein deklaroi se është i nevojshëm forcimi i shtetit së drejtës dhe ndryshimi i kulturës politike. Sipas tij, Shqipëria duhet të bëjë një rrugë të gjatë deri në integrimin e plot. Shqipëria duhet që të plotësojë disa sfida kryesore: forcimin e shtetit së drejtës, ndryshimin e kulturës politike në mënyrë që të realizohet dhe sigurohet një klim besimi, shpresë, dialogu dhe bashkëpunimi. Procesi i integrimit evropian nuk mund të përmbushet gjatë mandatit të një qeverie të vetme. Ky është një proces afatgjatë. Në konferencën për shtyp me gazetarët pas takimit me krerë të lartë të shtetit, raportuesi i Parlamentit Evropian u bëri thirrje partive politike që të marrin pjesë në zgjedhjet lokale, ndërsa përmendi edhe vendimin e gjykatës kushtetuese. Gjykata kushtetuese është shprehur, mbështetur në bindjet e saj, ndërkohë që unë personalisht nuk mund të jem më i zgjuar se ajo çfarë ka thënë gjykata. Shpresoj të gjitha partitë politike do të marrin pjesë në zgjedhje
sepse zgjedhjet përbëjnë të drejtën demokratike të partive dhe njerëzve. Fleckenstein tha se nuk ka ardhur në Shqipëri të bëjë rolin e arbitrit, por për të ndihmuar vendin në realizimin e reformave. Sipas tij, hapja negociatave me Bashkimin Evropian do të vijë atëherë kur Shqipëria ta meritojë një gjë të tillë. Presidenti I Republikës Bujar Nishani ka kthyer për rishqyrtim në kuvend pikërisht ligjin për organizimin dhe funksionimin e gjykatës së lartë të Republikës së Shqipërisë. Në argumentin e dhënë nga Presidenti I Republikës Bujar Nishani, thuhet se iniciativa më e fundit në hartimin e ndryshimeve ndaj ligjit për gjykatën e lartë nuk është në kuadrin e pritshmërive të Komisionit të Bashkimit Evropian referuar kjo progres raportit. Sipas Nishanit, nisma është e përshpejtuar dhe jo e konsultuar paraprakisht herët në kohë nga Euralius, ose bëhe dhe për më tepër nga Komisioni I Venecias. Progres raporti thot qartë se reforma në gjykatën e lartë duhet të paraprihet nga ndryshimet kushtetuese dhe për më tepër është I nevojshëm një rishikim gjithëpërfshirës I kuadrit legjislativ të zbatueshëm. Këto shqetësime, sipas Nishanit, janë reflektuar edhe në opinionin e dhënë nga misioni Euralius 4. Deputeti I Partisë Demokratike, njëherësh dhe sekretari I përgjithshëm I kësaj force politike, Arben Ristani, ka vijuar me akuzat e tij drejtuar kryeministrit të vendit Edi Rama me përfshirje sipas tij kriminale me shtetasin Emiliano Shullazi. I menjëhershëm ka qenë reagimi I institucionit të kryeministrisë, I cili ka bërë me dije se ka nisur një padi penale ndaj Ristanit pas asaj ndaj deputetit demokrat Edi Paloka. Partia Demokratike ka nisur sërish akuzat në drejtim të qeverisë për lidhjet e saj me bandën kriminale të Shullazit. Në një dalje për mediat nga Selia Blu, sekretari I përgjithshëm I saj Arben Ristani bëri përgjigjes kryeministrin Rama për kërcënimet që Emiliano Shullazi po I bën opozitës dhe kryetarit të saj Lulzim Basha. Cila është marrëveshja që ke ti zoti Rama me Emiliano Shullazin? A e lirove ti atë nga burgu për të shërbyer porositë tua politike kërcënimet ndaj opozitës? A e lirove ti Shullazin që të kërcënoi kryetarin e opozitës, siç dhe ai veproi pak orë pasi doli nga ambientet e policisë? Je sot zoti Rama përballë këtyre pyetjeve që janë padyshim jo vetëm akuza, por dhe provat për lidhjet organike që ti ke me këtë bandë. Pak ditë më parë, kreu I grupit parlamentar të demokratëve Edi Paloka akuzoi qeverinë dhe kreun e saj Rama për lidhjet e tij me bandat kriminale, ndërkohë kryeministria nga ana e saj ka kërkuar nisjen e hetimeve penale për shpifje për dy zyrtarët e lartë të Partisë Demokratike. Shohim ndërkohë të tjera zhvillime. Instituti I Statistikave ka publikuar shifrat ekonomike për tremujorin e 4 të vitit 2014. Në daljen publike, kreu I Instat, Gjergj Filipi, theksoj se ky tremujor shënoi një rritje me 3.3% në krahasim me tremujorin e 3. Gjatë këtij tremujori, treguesi I vlerës shtuar bruto në ekonomi vlerësohet me një rritje prej 3.3%. Kundrejt tremujorit 3 të vitit 2013. Kontributin kryesor në këtë rritje kanë dhënë tek të ekonomisë si tregti hotele-restorante me 1.71%, shërbimet të tjera me 1.09%, ndërtimi me 0.81%, industria me 0.37%, bujqësia, gjuetia dhe pyjet me 0.24%, posta komunikacioni me 0.15% dhe dega që ka kontribuar negativisht në ritmikën e rritjes vjetore të indikatorit të vlerës shtuar bruto tremujor është transporti me minus 1.05%. Aktiviteti bujqësor në këtë tremujor ka shënuar rritje prej 1.19% ndaj të njëjtit tremujor të vitit pararendës. Grupi industrive shënoi një rritje me 2.45% ndaj tremujorit 3 të vitit 2013. Në këtë grup, industria nxjerrëse ka dhënë ndikimin më të madh pozitiv me një rritje prej 4.53% dhe industria përpunuese me një rritje vetëm prej 0.93%.
Flasim për kronik, aksidentohet për vdekje efektivi Delta Force në qytetin bregdetar të Vlorës Artur Dervishi. Ngjarja ka ndodhur në Kutalli të qytetit të Beratit, ndërsa në momentin e aksidentit, 47 vjeçari ishte duke udhëtuar me motorin e tij. Pas plagëve të marra në aksident, Dervishi është transportuar me urgjencë për në spitalin e Beratit, nga ku ndroi jetë. Ndërkohë në vim do të ndiqni një blok informacione shkurtimisht me ngjarjet kryesore nga kronika. I ftohti ditëve të fundit ka detyruar nxënësit e shkollave 9 vjeçare në Gjirokastër që të marrin rezistenca në shkollë për ngroje, pasi sistemi i kaldajës është tërësisht jashtë funksionit. Nxënësit tregojnë se kanë ftohtë në orën e mësimit në klasë, ndërsa rezistenca nuk mund të ngrojë të gjithë ambientin. Në klasën tonë është shumë ftohtë, nuk arrim të bëjmë mësim, jemi veshur shumë trashë dhe kaldajat që kanë sjell naftë nuk funksionojnë sepse ka një problem, nuk e di gjendja është shumë e vështirë. Në shkollën tonë ngroja nuk funksionon sepse edhe sikur kaldajat të rregullohen, prapë klasa nuk ka ngroje sepse jemi nga shkolla e natës. Edhe gjendja është shumë e vështirë për. Jemi përpjekur që të blejmë priza apo mjete ngrohse, megjithatë sistemi nuk i përballon të gjitha dhe fiken. Nxënësit kanë filluar që të braktisin orët e mësimit, kanë filluar që të sjellin ndonjë pajisje të vogël elektrike që të ngrohen, megjithatë nuk kanë ne nuk mund të zhvillojmë një mësim në kushte të tilla. E njëjta problematik vjet edhe në qytetin e Korçës. Në një deklaratë për mediat, Koordinatorja e Partisë Demokratike në Korçë ka denoncuar mungesën e ngrojes në përshkolla, duke akuzuar kreun e bashkisë për mungesën e menaxhimit të fondeve. Dezim të zjarë i sillim cifla nga shpia. Po sepse janë në të njohë marë këtu, ja nuk kemi asë të pak për t'i qarë. S'kenë s'pak për t'i qarë? Por nuk na jepë roja. Pas pushimeve ishte shumë ftohtë. Edhe, po prapi dhe më ngro kjo. Kur ka narë ndru? Klasa, dje. Në kur vim në fillim e është pak e ftohtë, po... E s'ka ngrojt? Po. Nuk dizet e në njërë... Zjarë? Zjarë, po. Po nuk dizet zjarë si së nëjstit dot, apo nuk dizet në klasë? Po, edhe në rrasi që nuk dizet, mund të ketë në ndërë të njohë me. Do njërë kemi probleme me të ftohtëm, po mirë, në përgjithësi shumë mirë. Se probleme me të Në këtë kuadër, drejtorit e shkollave kanë shkurtuar orët e mësimit nga 5 deri në 10 minuta, por ngroja mbetet shqetësim edhe në Pogradec, ku kaldajat e shkollave ndizen vetëm për 2 orë në ditë, ndërsa fëmijëve u kërkohen lekë për të siguruar ngrojen. Ndryshojmë krejtësisht tematikën, dukesha Kate Middleton mbush sot 33 vjeç. Ajo ka zgjedhur që ditëlindjen ta festoj pranë familjes mbretërore. You're the light, you're the night. The color of my blood, you're the cure, you're the pain, you're the only thing I wanna touch. Palati mbretëror në Britaninë e Madhe feston sot ditëlindjen e 33 të dukeshës së Cambridge-it Kate Middleton, e cilësua ndryshe si mbretëresha e stilit. Dukesha e Cambridge-it Kate ka lënë pas femrat më të bukura dhe të famshme, duke u vlerësuar maksimalisht për pamjen e saj. Veshjet e Kate janë vlerësuar për mënyrën e goditur të kombinimit, pavarësisht se shpesh, ato u përkasin firmave relativisht e lira. Catherine e njohë ndryshe si Kate, ka një fëmijë Princin George dhe në prill bëhet nën për herë të dytë, por mëmësia nuk e ka ndaluar Kate të përmbush detyrat e saj mbretërore. Në muajin prill gjeturit për Në Zelandën e Re dhe Australi, çifti mori me vete dhe djalin. Dhe me këtë material kemi mbritur kështu në fund të këtij edicioni qendror lajmesh. Si gjithmonë të tjera zhvillime nga vendi, rajoni dhe bota, si dhe programet tona i gjeni në channelvizuan.al. Faleminderit që na ndoqët. Mirupafshim.